E mirë? Mirë, se kalove. Që e mirë për zotin shtëpi sa, hina pak. Shumë mirë bona. Fola ke pak. Mirë, për zotin. E fola pak me Aronin privat për pjesën e kësaj që kanë nxjerrë të portalet. Jo me Aronin e di që kam bo fjalën, se qa thojnë këto për punë me morë views-a e budalliqe, nëse kena lidhur, unë s'kam lidhur fare me Aronin, se qa probleme shka ky. Jo me atë gjak ftohtë me gjak nxehtin. Kjo është në punë vetëm punë teme, se qa bëjnë portalet, për audiencë shumë a kanë bërë dhe në Kosovë mu për punë e Valmirit, Valmir Bosit. E nuk e kam për herë të parë, unë se kam problem, po thjesht pse a kupton përfshini mu me Aronin. Ky ka punë të veta, vëlla, punë të mia. Unë se kuptoj ju portale si qit punë keni, a leni vëlla në terezi tona, hallet e tona, se edhe në burg kur kam qenë në Shqipëri, s'më se punin një mor prap. Jo erdhi Anglezja, jo iki Anglezja, jo ikni vëlla ne kapni ne tjetër më morë, di unë se kap një ka audiencë ajo, se kush ka audiencë. Tash i Aron, tregoj edhe ti çfarë ke për të folur vëlla. Se për çet punë kena mësu Maronin swim live, a kupton se kena bë llafe me ta, pa rëndësi ka se qysh tek. Unë s'kam lidhje me këtë punë. Unë e kam diçka të 3 vjetë si me ty s'kam fol kur. Pa. Në mediat, televizorat, të jeta shqepe këto, mirë se nuk e kanë bën një program kur kundrejt këtyne që po shajnë e po degjenerojnë figura kombëtare, të ja fillu të ti, e të unë, e po të për fjalë të pista, flishta, shamjet e degjerimet që bojnë, mirë po me se shpresin më bojnë, i bom se si me marr pak audiencë, Aroni demton, Aroni ban autë tjetër X Y. Një jetë të nëse kanë bën një hap, si me thonë, për me evitu i të sene. Vetëm si me bën bum për interesin e vetë. Gjë, unë e me firen, një jetë teme, qysha ditë, do më thonë, të 3 vjetë e këtej, unë e kam një kama koms. Për zotin si më ka pru jetën, e me sa djeni kam unë, e ndoshta e din vetë ai, edhe ai mu. Ne na më problem, dhe sa fakti që jem live tash me te, nuk është se jem rregullu me te, se jem pajtua si isha hi për shumë pare për këta që më njohin e din, edhe ai besoj, jena hi vetëm për të lajme që janë të dale, i të mashtrime që janë të dale, se qysh duhet shohet një televizor publik, një dresi mallku, e as gjez poshtë kanë ra, me marr thot Aroni dhe Fire. Unë me Firen i kam punë më keq se me këta që nuk e na vlerësoj, as E besoj din, se e më din vlerësoj. këtë TikTok o vëlla se ti a kupton bashkë na bë llafe. Diferenca mes Fires e atyne është se ata s'ken të ditë me mbyll gojën kur. Ndërsa Fire për shembull ose e ka bën gabim ose dy në është ai di ta po e zgjidhim punët tona, po të paktën nuk është një fëmijë si del për ditë ha. Nxo. O se po folim tash se ra muhabeti, një njeri individ ja ka nisën Danimark, deri në Suedi, Gjermani, në Itali, në Shqipëni, 7 ditë pa nalë të msha fëmijë, familje, rëpe, mota, që s'ka mujt me bo, pa nalim. Ka dal midis bllokut në Tiranë e ka majt live-in hapun për 4 orë të sha. Një polic, një prokuror, një gjykatës nuk ma quhet një kur kush në botë me i thonë çka je tu bo vëlla midis rrugës madhe. Midis rrugës madhe çka je tu bo më është ideal, me ka 2-3 mijë vetë në të sha e të gjeneru, nuk i ka thonë kush çka je tu bo. Në qoftë se ne arrim një këtë pikë, unë për veti arrim një këtë pikë, nuk është diçka që më pëlqen sepse ke vurje se diskutoj kur. Në qoftë se arrim një këtë pikë sepse nuk lanë rrugë tjetër më tjerë. Nuk lanë rrugë tjetër. Unë me këtë njeri që është e tu se më keni pa tash 4 vjet në live, 3 vjet o gjysh diçka. Arsyeja, kena pas ato probleme tona, e mos e pa qa jetën, e kam një firë, në firë jam mu, më shumë se sa mund ta imagjinoni, unë s'kam rregullu punë me ta, thjesht shoqër Zotit, nuk as se tjetë, mos me të vunë shpinë me të sha me vite, mos me e ka ba, qa ba, dhe ta pe rregullojmë vetë. Mund ta di drejtuam televizorëve, faqeve, mediave, çajnë të ba më vë, çajnë të ba më shok. E bani si me në trak, jeni marrë në qapë, janë të arrestu, janë arrestu njerëz gabum, o pirë. Janë arrestu njerëz gabum, O vlla, unë që lidhje kam se di gjithë TikTok ose unë me ty, a kupton, kena konflikte gjana, që punë e tash në qetë mu, fare me këta porosi tash, a e bëjmë mu për audiencë. Se s'pa kuptoj o vlla, për vetëm për views, ti e di shumë mirë se mund të kish pa vetë, ku kam qenë në burg në Francë, për atë Valmirin, jo ky është nxici në kërkim. Kalova në Kosovë si gjë vlla. Po ik njëra ju medin në leni rat shijojmë lirinë, si kena dalë nga burgu. Nuk është diçka në se janë arrestu njerëz gabum, vlla, tash problema është se për intrigat jetën shqip e për intriga ABC News e pjerrën ta televizore se kanë met degjenerimi i televizionit, okej, se me të vërtet tiktokerat kanë lënë nam. Po pse as po është keni ra tu marrë me tiktokera? Po pse ju mediat e ju televizionet shqiptare, ju i ta jeni tu i pas të ftum special mër, i ta njerëz se jeni tu i promovu vetë mër, më keni thirr njerëzit më të degjenerum, o zotri kanë thirr njerëzit më të degjenerum, si janë tu sha, e tu sha qysh te Gjergj Kastrioti, te Krishti, te Muhameti, te Zoti, te Allahu, e te Kosova, e Shqipnie, nona, fëmi, i ftoni si ftum special, duartrokitje i ftum special në emisione televizive, re. Të ftum special nëpër televizore shqiptare, ordinera degjenerume dhe mrapa thoni pse ndodh dhuna. Dhuna ndodh, o vlla. Si promovoni vetit atë degjenerum. E merrni njeriun, i njoftën për shamje, për familje, për kurgjo tjetër, veç se shan, e ftoni edhe duartrokitje krejt në kam, sepse ka ardh një ftum special. Për çka special? Se shan robt ton, E promovoni vetë atë vjen dhuna. Si s'vjen dhuna vlla, se kur kurkush reagon ndaj këtyne, ora me atë është më rënd dhuna psikologjike një vjet se sa dhuna 5 minuta fizike. E dini ju që qa hekun familjet e dëshmorëve kur shahet një Kosovë një Shqipëri? Si dini qa hekun? Kur shahen me ka 10 vjetë ju i promovoni, i thirrni nëpër televizore se ftum special, ne i provomu, provom, qa thuhet? Promovu. I jemi zo, o vlla. E mrapa pse Aroni, pse kështu. I këtë djalë unë e s'e njoh pare. Do më thënë, kur se kam taku, ditën që takuhem, njëni vjen i në kom, tjetri metra. Besën e keni qysh atë ditë. Kam hi sot, ky më ka njek, mu unë e kam njek këtë punë tona. Si më bëhet mu vlla me ta, vlla, ju më bëhet bashkëpunëtor me ta. Po ku një, po ne na mos i dy vjet më kesion në Shqipëri sot. E kam hi vetëm për shkak e të Jo, lajmeve që janë të nxjerrë rremë. Ma, vetëm për qitë punë që unë da mylli, edhe nuk na shifni mu Maronin, thjesht e mora në telefon o vlla, thash janë qëta gjanat që jam lidhi mu me ty. I gjeta numrin, tha vlla, hajde hym live, tha se t'ju shpjegojmë njerëzve nëse kena lidhur me njëri tjetrin. Në me Po ne njerëzve, unë njerëzve, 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 këtyre njerëzve. I tyne njerëzve të thonë mos Jo, shpjegu. ja tregum përgjithësi. Unë do t'i bëj thirrje atyre ordinierave që janë të hangër buk me taksat popullit me televizora, se njerëzve të thonë ti. Përveç një përqindje shumë vogël që mund t'ja u shpjegoj edhe i ditë tjetër. Këtyne, ta janë ka frynere, o vlla. Ta janë ata që suportojnë gradat zhe, o vlla. Ç'kam të shpjegoj unë këtyne? Të shpjegoj unë këtyne? Do ka këpëtera, më. Unë do t'ju them edhe një gjë tjetër. Unë kur ka ndodhur një sherri me Gjek Ftoftin, unë kam qenë kënej se çka ka ndodhur nuk e di, si kur thoni ju. Mu mos përfshini hiç porosic leso, unë po deshe mira ku i bi vet i shi motrën. E mora dje respektin, ja futa shoku se ashtu ishte puna, natën e mirë, pra atë më përgjithësi unë. Mos përfshini mu porosic unë Maronin. Unë Maronin s'kam hym live, me qenë se rregullu Maronin unë, që bëj porosi pse s'hym live me ta unë. Bëj loja me ta luj për ditë. Ka ish kisha unë të zoti Aron O të zoti ke smar se Për shina. mua, kupton, për mua që ka shpata, ju tjerë që do me bë portalet, bëni çfarë doni, se që punë keni ju, keni kaq kohë tu kap mas boleve të mia. Që jeni ju Ke jeta smart. ju është e jeta që hajde ika, kur ju E 50 ta herë që në hyn. Me rastin e diamantit, me rastin e tjetrit, e carsimit, e me të birë drejtësit, o, ti zotni që e ke atë program. Më në bane një program më edukativ i vije, me të vërtet dhuna eme nuk është për të marrë shembull. Edhe e them tre që është shok, po ti je të ma promovu vetë. Je ti që po i reklamon dhunën teme. Si jam une? Unë e pe baj, e pe shkruajnë 200 vjet, e merr ti e 2 milion vjet. Në leo vlla. Ke thënë Aroni, është shpall kërkim, jep shpërblim Greqia 100.000 euro. Po ku e dha shpërblim? Po jeni mashtruesa mor bes prema. A ka ra puna e s'ke se ju televizioneve sa më marr me të porr në pe? Unë këtë djalin e kam perpetu. më. Krejt çka janë, ma çka kanë dalë sot a me BC News e të BSH, po çka do të jenë, çka do të jenë, krejt të rrit të po krejt emisionet televizive ju bën një mot në te. Ju bën një mot në te. Krejt emisioneve televizive jeni mozi se dinerat e tiktokerat që shohen me familje. Për zotin po. Arsyeja është kjo. Pse jeni mo mozi ju se ata. Unë i kam pa vetë me sytë e mi të i ftu në emision njerëz që shohen me fëmi e me rop e me motra ton ditën e gjatë, nuk njipen pas i gjë tjetër veç se hap live-in, thosh shpërdajni live-in se kam me shoh Adem Jasharin, shpërdajni live-in se kam me shoh UÇK-n, shpërdajni live-in se kam Shpërndajeni lajmin se kam me sha popullin shqiptar. I kështu njerëzish, i ftoni ditë për ditë nëpër emisione televizive, i promovoni, ju rritni emnin, mrapa ne të shkret, hallxhi, popull, qa man, punë tona, detyrohena me kap lopatën krah dhe me i shku me i njek o vlla, se nuk është kallaj, o zotni, ka sha 7 ditë o vlla. Është i 30 ndoshë me ditë si janë të rrej. Ka 7 ditë me radhë o vlla, cep në cep të Europës, midis Tiranës, midis Bulevardit, 3 orë në live me live hapun me 2500 vetë, një njeri nuk shkoi i shtetit me i thonë çka je tu bo, o vlla, qa të ka bo familja individit, qa të ka bo? Unë mbroj fa, Elton, unë mbroj familjen teme, je dëshmor. Ti Elton, Laperi, se je shumë djalë i keq, se kam bërë, kam pas respekt për ty, ti je djalë Laper. Unë mbroj familjen teme, je dëshmor. Po për fat keq, e si janë një njëjta kategori si shajnë familjet tona, janë dhe njëjta si shajnë dëshmorët. Janë një. Janë një. Edhe ti si emision e fton e, e, e promovon njërin që na sha familjet, mrapa ndodh dhuna, normal se do ndodhin dhuna, do vinë dhuna. Do vinë dhuna. Do vinë o vlla se nuk reagon kurkush. Ma thoni një njeri që është marrë me thonë o vlla, ti nuk lejohet me sha rrjete sociale. Ti, or, qoftë institucion policia, ku di unë se çka. Ma thoni një herë. Por edhe ti institucion policia që arreston djem që një minut aksion, një minut aksion i futin burg, po. Një minut aksion i futin burg, po një vjet ore, la pera ore, një vjet ore, 12 muaj është të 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 si trut e krejt të sha familjen tjetër e fëmijën djem, e të sha vorre dëshmore fe. Mrapa fe, kur shash fe, shok edhe tash ti, se kush je ti, jam unë pra, jam. Jam i zoti vetes, edhe për zotë e madh përderisa kur par shteti s'reagon, e kur par institucioni nuk reagon, e çohet edhe një televizionet më të njoftna në shqiptari edhe i promovojnë, ore po luftoj vetë, po pse, o, kam pra takatin, e kam mundësinë, kam rrethin, kam shoqërinë, kam vllaznin, jam i zoti, e reagoj. A shqetësohet kush për ata që nuk munden me reagu? Ore, unë e muj, po tjerët 1 milion, Shkon mbi 1000 femna që pagujnë gjoba në ditë, çdo muj, për mos me dalë sene, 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 mos me prish familje, shkojnë e bëjnë denoncime, cili polic e ka marrë parasysh? Cila prokurori e ka marrë parasysh, o cili institucion i ka mbrojt një herë të vetme? Ma mundeni me ma thonë? Asnjë pasha familje, s'kna çka me bon thoni. A kur vje puna, Aroni? Apo se ban show, televizori ban show. Ue, për zotën një burgu, nuk më trem kursen. Për zotën një burgu, nuk më trem kursen. E shkoj temës në punë. Shti s'reagon. Ti, televizor shkon e merr. Mirë që nuk e kundërshton shamin. Keni ftu më ordinerat në për ty e fillu të Kosovën, Shqipni të i ftu më ordinerat e degjenerum, njerëz më të degjenerum, njerëz më të flisën, të i ftu në emisione, të i promovu, nëse sa dalin për emisione jot, vjen e më sha mu, shan tjetën, shan tjetën, shan tjetën. Unë po, ti e Allah zonin, ore, tani, dhuna. O ti zotni, je tu promovu ti mërë, ti i parë je tu promovu mërë. Edhe çdo institucion e policisë nuk reagon kur. Kur, o vlla? Që tjetër do të vras. Ka një auto thonë do të vras, do vinë Tiranë të vras, unë reagoj. Po tani pse pse s'ban sen? A po vetë të thonë të një vjet të vras? E se reagove heq, pse nuk reagove ti? Pse nuk reagove ti një javë pave shumë jetë po midis bulevardit në Tiranë të thonë do të vras familjen, do të shaj, do të shaj, të degjeneru. Pse s'e tha valla, s'lejohet të shok, e di shumë mirë se s'lejohet. Po jo, ajo që ka mërzit që janë të fut njerëz e të po intriga e të po sene. Do në gjana që s'janë të vërteta, se do një mu kap me mu. Unë jam gati. Gati e kam linë, bro, zoti, gati jam e deri des. Jam gati. Për se cilin? O edhe në shtetin që ofë nevoja lufë, pasharë. O e këna vonë me prova historikisht, e. Shteti degjenerum. Shteti flist. S'ta ka trem syni një imper turk që janë otomanë për nga trem një dy lapera ordinera. Dhe, dhe, tash. Ti o shok, o ti zotni, ec o vlla, ec o vlla, merr, mos e le pra me sha vlla. Ti je po, jo mos thuj se kam pa, sa 2 vjet të sha robi. Tu kërcënu të sha. Tani shkoni arrestoni çunat pa pikë lidhje. Mrapa marrët televizori, emra mbi emra, o shok, je të rrejtër, je të rrejtër, pse rrejtër, marrë për vlerësoj pak. E pa ju jashtë më për zotin e madh. Ore, keni pas merasima me shpirt lë bëgëmore, me lë dhej mutërinë, dhej dhej mutërinë në emisionin televiziv, ore. Për çka e ftove ti, për çka i dhe za ti, jo, vlla? Për çka i dhe za, më zotnia? Mund ta di unë, ku, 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 pave talentin taj? Se për dy vjet s'ka pas gjon tjetër, valla, të sha, të sha, të sha, hap live-in, thot, shpërdor live-in se du familjen e filonit, filonit. Hap live-in, thot se du me sha Kosovën, hap live-in se du me sha Shqipnin, hap live-in se du me sha Krishtin e Muhametit. E ti fton në emision e mrapa thu pse nuk i dhunë, o shok jeto ma promovu ti, më shok, jeto ma, jeto i dhonë zë, o vlla. Po jena të nejtë më për ditë, më shok me 100 veta, me 150 veta në live s'na nihet zoni i gojës. 1000 çuna, nuk e keni marrë herë me ftu, pse se ftu një djalë tamam? Një djalë tamam një herë, apo si e shprehi kultura, apo e diçka, po ju, të e fillu të jeta shqip, të çdo emision televiziv, Kosovë e Shqipni, ja u bon shaj mut mund skrivani, aty në zyra, me tojina, jo të betohem në zot, ju keni fajet. Ju i keni krejt fajet, krejt, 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 krejt. U, vo, me të thirrë në emision telepar laperit me i dhonë zonë, e nesër dele sha mu, e tjetën, e tjetën, e tjetën, e që, e dhuna, krimineli, jo, e se krimineli, e më keni bo më kriminel, e, se s'jam kriminel, e nësha. Qysh kur a bo kriminel me mrojt nderin e familjes në Shqipëri, jo, vlo. Qysh kur, më thuni, a, a ka, a ka, a, qysh kur më va, qysh kur më? Ore një prokurorit Republikës me shku m'ja sha në anën ta ta fuq blau. Që më prokuror taman. Gjyka, se, se këna në gjak o vlla, nuk ka kriminel o shok. Po jeni të na detyru më shok, detyron më, o vlla, detyron. Qoftë laperi më i madhi, më i më i rumi, më i skadumi. Në fund fundit s'vjen shpirti me dalë, o shok, se s'ka buka poshtë, o vlla, tjetër të të shoh familjen ditë për ditë. Ti mund thush mos hin. Po dhe në lokale kjo gjë të na ndodhë, shok. Po pse kujto ti se vrasin një njerëz në Shqipëri, ose s'vrasin shqiptarët për lek, më, për Zotin e madh jo. Ai vetëm i popull si për lek gati gati shtinit hin kush hin i shoku dashamiri më. Për moral o shok. Jena popull me moral më jo rref sharracën më. Jena popull me moral o djem. Kena mor fije moral, fell, fell, edhe i tanë ordinera do ta kenë besoj, ja, s'kan po, ta jo po. E kanë moral o shok, për i fjalë goje të vret shqiptari o Ju i promovoni, e merrni më shok, për çka njifen më shok kur mi ftoni në për emisione televizive, për çka i keni njohë si thuni, qotë publikun kam, Te filan emision, duartrokitje, i ftuar special filani, tiktoker. Ore, për çka është i ftuar special, ore, për çka? Se s'njihet për të dëgjon veç se ka sharë mjet tjetrit e tjetrit e tjetrit. Për çka i special, o vlla? Je tu promovu ti të shamin e robëve të mi, e tjetrit e tjetrit. Je tu promovu ti shamin e Krishtit e të Muhametit, o vlla. Po s'do të me lanë, Ue, s'do të me lanë as me hin Shqipëri, më shok. Jo më në presion emisione televizive. Më apa pse bëhet Aroni me krimineli? Jo, o, vlla, nuk jam unë kriminel. Jeni ju më kriminelat më, investoni më pasha zotën një të sene. E keni degjeneru popullin, e keni degjeneru të ja fillu të televizionet, të shtetit, të institucionet, ke, e keni degjeneru, e keni ba popullin më pa moral që në botë. Ju doni me transformu popullin shqiptar në prostituta, në pederasta, doni me ba popull ordiner. I na keni vetëm një popull në Europë që ka majtë i fije dinjitet e moral deri më sot. Mbraftë i lumi zot i vetmi. Kohët e fundit keni investu, se kush investon? Se kush investon? Ore, u çu pop, u çu Franca mas luftës dytë botërore ka vra me mira, me mira spiuna i ka pushkatu vetë me durët e veta. Sot çohet si mos mirit, një individ, veshet bukur, e edhe deleshon Ushtrinë çlirimtare u shan Kosovën u shan vorret e dëshmorëve u shan Shqipërinë u shan Shkodrën e Dukagjinin e Vlorën edhe asisen hiç. E keni degjeneru popullin tonë. Edhe besom, unë jam shumë budalla, jam i pa shkollë edhe kursen hiç, amo unë kaq budalla kam kuptu se dikush e doni këtë degjenerim në popullin shqiptar. Ka investojnë shumë për me hup moralin, o vlla. O vlla, nuk ka pikë moralit mo, o shok. Çka doni me na bani? Doni me bo robota? Doni me na bo pederasa, nuk bona do të edhe këtë brez jo. Pritni, shtyni edhe pak, shtyni brezin tjetër, ndoshta po hadrisi. Jo, o vlla, për çka kujton ti se nuk gjithë kjo vrasje ose sa sen të mërë, TikToku. Për çka, vlla, për i pikë moralit prare. Rriten fëmija me kangë të Noizit, 100 kile, vras, pres, presh, les, lesh, rresht, pjerdhin ta tjetrit e tjetrit, çohet kryeministri i Shqipërisë mrapa fton ata si 100 kile që të nëpër koncert, nëpër mitinge. Po jeni të investu vetë më shumë. Tjetër do më bon si aj, si sha. O shok, na lëni, rahat, paktën drejtu mediave, si keni pje, paktën dy të klasë shkolle keni, se unë pe kuptoj një budalla, si del e shan tanë shqiptarinë edhe mu. E kuptoj një budalla. Nuk e kuptoj, po merrem unë me te, do më thonë. Po ty o vlla se ke 100 vetë staf që kanë shkollë, për çka faqen e zezë të një budalla në emision tanë, e mi jep zonë. Për çka promovon, edhe ma thirr të ftum special, idiot. Idiot. Ore dikush do të më reagu, ore, që më je më Aroni do, do bëhet kurban Aroni, pjerdhin ta. Ore dikush do të më reagu, o njeri, e kupton më ça tu bo, apo jo, ore? E kuptoni se sa jeni të investu më shok një këtë degjenerim? Si ka mundësi e vëlla? Futin mu me fire, fire. O, shok, unë e kam një numër, një hasëm sot për sot, mos kisha dashtë të gjonë zotit që me pas për ballë. E nuk e në vlerësoj, nuk është mbretaj. Ama që më fut mu bashkëpunim me ta, idiot, pa jeta shqip, ku njefti mu, vë, atë, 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 kujdin, a informuesh pak para se me hap bujën? Ue hallall ta se mirë be budallajt e shqiptarisë tiktokerat po merrna disi po me ty si mu marr o vëlla. O ma të më shok i fjerë. Je tu na prek moral o shok, thuj të vërtetën, nuk ka gjë. Po, gjakftoftin unë e kam. Po me disa të huj. A shqiptarë që janë ish fare. Ç'pun ke? Ç'jam lidh mu njerëz, keni arrestu njerëz gabu. Ç'jam lidh mu o shok me, me tjetrin se s'e njoh fare shok. O e keni hum çdo lloj norme, çdo lloj dinjiteti, çdo lloj moralit, s'ka ma kur fare. Edhe ju publikut, ja them me tanë zemër, për zotin e madh, ju publikut, që shkoni ka ofrunera, e shkoni bash aty ku ju shohen rëp, në masivisht, në shkallë nacionale, shok, me komb, me feje, me figura, me sene, sene, shkoni të i suportu, ju, si është se keni zemrën, ja u boftë zoti, së në jemi e shaj kërken, veç ja u boftë zoti, ashtu sikur e keni zemrën, sikur e keni përmenën, ashtu ja u boftë zoti. Se nuk, nuk, nuk vetë zoti me push, jo, jo i thej qafen djalin në aksident, jo i ranë kurent, që shto janë shok, po thirrni trunit se ka zot. Ka zot, këtë ta keni prej meje, avash, avash, ka zot, O e mirë se se ha se hekum qafe Aronin të, e hekum Aronin e çojmë burg ja fusim 20 vjet, e hekum qafe Aronin. Ore po jeni degeneru o njerëz. O thirrni ore trunit ore. Se s'të fal kush o shok. S'të fal kush. Po e s'ta fal njeri o shok, s'ta fal më asnjë, asnjë shqiptar, asnjë, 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 asnjë si ataman. Burg, më rrit në burg, o shok. Pa më plas mua, shok. Pa ma, e këtë do të ruj për zotën e madh. Në banjë në qofsha, në TikTok në qofsha, në asfalt në qofsha, në lokal në qofsha. Duhet ndroni mentalitet o zotri. Po edhe fjala mërë ti pushtet i dhim, edhe fjala demokraci, thënë, liria jote më ku fillon e jemja, është shket ti t'hish mu në moral temin në familje tjetrit e tjetrit e tjetrit. Aty ndalo ti, s'nalove, s'veprove ti për jone. Po do veprojnë dërë dikush, s'do s'do gjojmë të reparobit dërë. Ka një sosë 7 ditë të më shoh familjen e fëmijën e S'po foljen e për kombin e për komb, ato lej se përgjigjes kush për vetën. 7 ditë me live up midis trotuarit, midis Tiranës të shoh 3 orë. Çka do të bëj unë zotni? As mujti një polic i Shqipërisë me marrë me thonë zotri që të bëj apo se i të i të bëni krim. A vetëm kur veprojnë në shkrim? I bën jetës qef, jeta është qef. Thirrje shok. Nuk të them unë mos me bo diçka që është e vërtet, me hedh një lajm që është e vërtet. Mos u shpif vëlla, hiqim çka e të hedh, thuj të vërtetën zotëri. Të vërtetën më shumë. Në ku bazohesh kur e hedh një informacion më zotëri? A e studion pak a shumë sa është e pesta herë që të mbrojnë sa. E nuk jam personazh VIP, as këngëtar, as humorist, as balerin, as futbollist. Vëlla nuk ke drejt. Të lutem, hedh të vërtetën, okay, jam dakord me ty. Sa më shkon mu më fut krah për krah me hasmin si për si hasmin. Unë me hasmin. E thirre trunit o vëlla, se degjenerove dheve muhabetin. Dhe kanë shumë respekt njerëzit, janë të hup për ditë më shumë. Ja prej meje, po je të bon shumë gabime. Gënjeve për rastin e Greqisë, gënjeve për Gjermanisë, gënjeve, gënjeve të zive jetën në burrë. Dinë se njerëzit. Hiç ato, vetëm të vërtetën është, s'ka gjë. Në momentin që nuk shpifesh, nuk ka gjë. Edhe ju publikut, ju lutem, thirrni më trunit i fije. Thirrni më trunit e fije, o Mos jepni Mos jepni më vat por s'ke të. Si e po qotë një në kanalet, o edhe Klan Kosova kam pa, një në kanalet stacionet televizive më të fuqishme të Shqiptarisë. Të nderuar, ngriuni publikun kam, kemi një ftur social. Kur shoh një ordiner si shoh ton ditën TikTok? Po çka është kjo shok? Po jeto promovu më vëlla. Jeto promovuar vëlla, sot dalin prej të studia jote, shpërdan një live në thotë se du me shoh Aronin, në shoh. Kam rap Aronin do të rohet, o vëlla se kena i pija, po të prekur edhe mos prekur, dikur të prekur mena, do të me parë diçka. Jo, s'duhet, s'është mirë. Ore, e dim se s'është mirë. Po sikur të lash punë tonë, të më të lanë tonë, në. Që e kam, ore, ku ka kriminal më të madh se ata që sha nana, dhe. Se kam sha nanën kuj më 8 vjetë jetë jam. Nuk ja kam sha nanën, as të kam përmenit fjalë pis kur. Dhunë. Po dhunë është shok, sepse pa u bo, keq s'bohet mirë. Ta harroni. Po u bo keq nuk bëhet mirë. Ka rëni. Po nëse më kesh disha me thonë, sidomos se të në rrit televizioneve, të në rrit krejt, rrit, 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 njerëz të mund degeneru, tërë të vinë. Tash e ik një rrim bëjmë muhabet si gjithmonë, sa më në pojë mos u lodha. Ka të kemi.